Pse zgjedhin krimin për shembull dhe nuk zgjedhin artin? Zotja Liaj. Unë mendoj që është çështje zgjedhje, kanë mundësi më shumë. Kanë janë zgjedhje, është më vjen keq. Është zgjedhje kjo. Jo, sigurisht është zgjedhje, më po. Si keq edhe në Evropë. Aha. Ndodhe një ta gjë, domethënë kush merret më shumë, domethënë boset e krimit, domethënë prostitucionit, të gjitha janë shqiptarët dhe këtë nuk mund ta mohojmë. Dhe unë nuk besoj që është rastësi edhe arsye sepse shkojnë është pikërisht ky model fitimi, do më thënë e di shqiptarët pse shkojnë më shumë në Anglia dhe jo në Suedi ose ku di unë në Greqi. Klasë për këtë emigracionin tani të fundit. Sepse aty fitimet janë më të mëdha, shanset janë më të mëdha, praktikisht është qartë që në këtë biznes kokainës, sidomos ata janë master, ata janë që kontrollojnë tregun. Pikërisht pra. Edhe kanë dhe cilësi shumë të mirë, me thënë vërtetën. Qofse do t'i referohemi cilësisë janë më mirë. Unë se kam provuar një gjatë këtu. E ke provuar Berti? Jo, ta them, cilësinë kanë absolute dhe prandaj dhe kanë reputacion mirë. Janë biznesmen serioz të gjë. Nuk përfitojnë. E këtë të livrojnë atë që shesin për çmimin e vetë, janë çmim, cilësi janë më të mirë në tregë. Do më thënë, kjo nuk duhet besoj tani që këta janë viktima vulnerabël. Ska vulnerabilitet, do 24 vjeç nuk ka si t'jesh vulnerabël në një shtëpi bari. Pastaj mos them se çfarë ndodh në shtëpi bari, sa veta zhduken në sfet njëri fare, në hakmarrjet, nga vjedhjet që i bën njëri tjetrit. Është një karikaturë e papar kjo, domethënë njerëz barbar, njerëz që s'kan asnjë lloj përgjegjësie, aty pastaj po të flas më shumë do marrin atë gjë. Dhe pastaj ishet me Lamborghini në rrugët e Londrës. Jo, i reklamojnë, jo i reklamojnë. Airbus, për fat të keq i reklamojnë, ka shumë të rinj që i reklamojnë edhe në TikTok këto gjëra, ka shumë, ka plot.